Lojtari malazez i ardhur në prov tek vllaznia Nikola Martinović nuk ka arritur dot të bindë stafin teknik. Ai ka zhvilluar vetëm 2 seanca me kuqe blut dhe në fund të tyre ka qenë trajneri Cungu, ai që i ka bërë të ditur vendimin për të mos e patur më në planet e tij, nga që nuk ka treguar asgjë nga vlerat që priteshin. 24 vjeçari që luante në kategorinë e tretë malazeze në pozicionin e mbrojtësit të majt, në këtë mënyrë u bë lojtari i parë i ardhur për prov tek kuqe blut, por në fakt nuk ka qenë një lojtari kërkuar nga drejtuesit e skuadrës, por i sugjeruar nga një ish futbollist i vllaznisë. Stafi teknik nuk ka qenë shumë i kënaqur edhe me komente të bëra në lidhje me ardhin e këtij lojtari, sepse vetë Cungu pa deklaruar që nuk do të ketë më futbollist në provë. Gjithsesi në ditët e ardhshme nuk përjashtohet mundësia që të ketë të tjerë që do të vinë për të testuar, kjo nga që lojtarët e kampionatit shqiptar kanë refuzuar të vinë në Shkodër, e ndërsa puna për mërkaton vazhdon, tek vllaznia ka lindur një problem tjetër. Kapiteni Ndriçim Shtubina prej 2 ditësh nuk është paraqitur në stërvitje dhe burime pranë tij bëjnë të ditur se arsyeja ka qenë disa pretendime financiare të tij. Bëhet fjalë për rrogën e muajit maj, të cilën futbollistët ende nuk e kanë marrë, por më shumë se sa për këtë rrog, një reagim i tillë i kapitenit ka ardhur edhe duke parë ndoshta pasigurinë për të ardhmen. Megjithatë, një çështje e tillë pritet të zgjidhet shumë shpejt. Drejtuesit e klubit duken të angazhuar për t'i dhënë një përgjigje të gjithë problemeve aktuale që kanë futbollistët dhe stafi teknik, sepse një garanci të tillë e kanë marrë në takimin që kanë zhvilluar para pak ditësh me kryebashkiaken Ademi.